12 komisioner të pavarur të kualifikimit i kërkojnë këshillit lartë gjyqësor që të caktojë ata si gjyqtar në gjykatën e apelit në Tiranë. Kërkesa vjen në mbyllje të shqyrtimit të trefish të 805 gjyqtarve dhe prokurorve të kontrolluar nga marsi 2018 dhe që u mbyll pak përpara përfundimit të mandatit të komisionerëve, i cili skadon në 30 dhjetor 2024. Përmes kësaj shkrese që Top Channel e disponon komisionerët e vettingut, të cilët do të nisin zbrazjen e zyrave për çështje ditësh e që do të thosë së bashku me për mbi 30 këshilltarë, mbeten pa punë, i sjelli në vëmendje qeverisë gjyqësorit jo vetëm bindje ndaj kushtetutës, por i kujtojnë punën që kryen përgjatë këtyre viteve. Jemi të bindur se kemi përmbushur një mision të madh për vendin, kemi patur privilegjin e një gjyqtari të lartë dhe detyrimin kundrejt qindra kallëzimesh e procedimesh për të përgjigjur para ligjit. Shprehen në kërkesën e tyre komisionerët, të cilët gjatë tyre viteve shpallën 10 vendime për largimin e gjyqtarëve dhe prokurorëve që u pan me probleme në pasuri dhe në pasërtinë e figurës. Jo vetëm kaq, ashtu si dhe në dy kërkesa të mëparshme, ata konsiderojnë mundësinë e ndryshimeve ligjore, duke lënë të hapur mundësinë që kolegjia të drejtohet gjykatës kushtetuese për interpretim kushtetues mbi statusin e një gjykate të krijuar me ligj, sikurse KPK vlerësohet. Mëtej ata vijojnë në këtë kërkesë. Sot jemi besim plot se pritshmëria jonë është legjitime dhe do të garantohet me veprime të rregullta ligjore nga ana e shtetit, duke siguruar emërimin tonë si gjyqtar në apel, si një proces i pavarur nga vullneti partive politike, nëpërmjet votimit të normave të reja ligjore, por bazuar në kritere objektive që garantojnë sigurinë juridike dhe shtetin e të drejtës, argumentohet mes të tjerash. Në mbarim të mandatit të komisionerëve të shkallës së parë, nuk do të thotë që procesi vettingut mbyllet këtu. Rivlerësimi trefisht do të vazhdojë në kolegjin e posaçëm të apelimit, aty ku kanë ankimuar të gjithë të shkarkuarit, ose janë apeluar nga komisioneri publik, disa gjyqtarë dhe prokurorë që u panë me probleme nga KPK. Përveç trupave të KPA-s, do të jenë si monitorues edhe ndërkombëtarët e ONM-s, ndërsa komisionerin do ta përfaqësoj kryeprokurori SPAK Altin Dumani. Për Top Channel, Anila Hoxha.